Përshëndetje, mirë se erdhët në këtë program të fundit të sezonit televiziv në A. Do të kalojmë njëherë në intervistën time të parë. I ftuar sot është ambasadori i Bashkimit Evropian në Shqipëri, zoti Ettore Sequi. Thank you for coming. Thank you for inviting me. I hope you would find it comfortable. May I tell you something? Yes, please. When I watch your show, which I do very often, I always wonder how this sofa is comfortable or not. I understand now something about your sense of superiority, because you like to put the people that interview to watch them. It's occasional. So you know what? Let's reverse that. I will sit there and you can sit. Okay, why not? I mean, superiority or not. Mirë. How do you feel? Now, much better. Do të duhet ta zgjidhim, we have to resolve it in the forthcoming season. Duhet ta ndreqim, duhet ta lartësojmë këtë, duhet ta ulim një çika të cilën me zi e kemi ngritur edhe ashtu. Ambassador Sequi, thank you very much for coming. I happen to notice something that you usually use in your way of speaking publicly, which is instead of using the word consensuality, you like to use another very important and modern word, which is inclusiveness. Now, are we in a consensuality moment or inclusiveness moment? Well, first of all, thank you very much for studying me so carefully. But of course. And I must say, I do the same with you, because I watch you your very shows much. and I'm very pleased Thanks to be very here much. today, and thank you for inviting me. Yes, I think I use inclusiveness because I believe that inclusiveness is something that then brings to consensuality. That is, this is a word that we use very often in Brussels. You can see the statements by my friend Stefano Sannino, Commissioner Fiule. They speak always about inclusive process. Because a process, in order to be consensual, should be also inclusive. Should, in other words, gather the opinions of all the people who are involved. And then I think this makes the process to work. I mean, the notion, it's very interesting, and we are very eager to embrace it. But still, in this country and in the Balkans in general, we love to go down to names, you know, without putting you in a difficult position. And I understand the ambassadorial language generally. Okay. The most talked about candidate now, is it more consensual? Is it yet inclusive? I think that there is something very positive which is going on. That is, actors, they speak to each other. There was a meeting between the Prime Minister and the leader of the opposition. I think this is a very good signal. I think that they have shown their goodwill by meeting, by discussing. Discussion is the base in order to find consensus. I think that there were other actors, like, for example, Mr. Mehta, who were very instrumental also in order to bring this inclusive spirit
inject this inclusive spirit in the process. I think this is very good. Now, also in Europe, one of the key words, or two key words, are dialogue and consensus. So I trust that through dialogue, consensus can be reached. But this means that all parties, all actors should have a saying and be included. Now, we understand, the general population understands that choosing a good president and fulfilling the reforms required by European Union are very important. Now, for you, in this moment, the president, it's more important? What about the other requirements? Are they postponed, forgotten, not looked after? What's happening? I hope not. Yeah, me too. Let me say that in general, the election of the president, it is not a requirement per se, but it is not a 13th key priority. Okay. But it is something that, in a way, shows that the political will to dialogue and to, say, democratic progress in democratic path is there. We speak about key priorities. There is a list of key priorities. There is a list of things that should be achieved in order to allow Albania to progress in its European path. Now, November last year, there was an agreement, what we call the November Agreement, which was focused on certain reforms. So we believe that those reforms should continue and hopefully could be completed in a short time. Because, let me put it this way, it's like, you know, the story of Dr. Faust, when midnight was approaching, and midnight is approaching, and our midnight is October. So we trust key priorities, 12 key priorities, starting from the required reforms, should be completed shortly, because we don't have so much time. You're not convinced? No, totally convinced. I was thinking of asking another question out of the line of questions I've thought about. But then, no. Feel free. I'll turn back, of course, a little bit later. But what is Mr. Sannino is expecting to hear or see on the forthcoming visit when he comes? But what should happen? 1, 2, 3. Let me say first that I think I can interpret his mind, because we've been friends for almost 30 years. Okay. We are very good. So, and I think I know rather well how he thinks and what he would expect, which is precisely what I expect. And the Commissioner Fule as well, of course, expects. To see Albania progressing in the implementation of the November Agreement. Mr. Sannino basically is coming in order to show concretely that the European Union is there to assist to, so to say, reach that or complete that extra mile, the last mile that you need to complete in order to implement the November Agreement. That is basically focusing on the electoral reform and the parliamentary rules of procedures reform. Clearly, we hope to see the goodwill that brought to the November Agreement still there, solid, in order for the reforms to be completed. Ambassador, if Mr. Sannino doesn't see the situation that much convincing for him, would he, in your knowledge, be pushing a little bit more directly and convincingly the actor of the Albanian politics? I believe that all the actors of Albanian politics are rather convinced that doing whatever is needed in order to progress in the EU integration is a priority. It is a national objective, but above all, it is a national interest. Because at the end of the day, we are speaking about making sure that the path to Europe is, so to say, shortened, that Albania will be in a position to accelerate this process of approximation to Europe, which is, at the end of the day, above all, in the interest of people.
So I trust that the spirit, the awareness of the political class is there about the fact that it is for the benefit of people to progress in joining Europe fastly. Your birthplace, it's Sardinia. Yes. So there reigns in a very, very long time something that we Albanians understand, which is the code of honor. I mean, have you ever found in this country, for the second time you're working here, any signs of this code of honor, or is in via distinzione? No, look, a few days ago I was speaking with an Albanian friend, and I was telling that I like Albania, also on the really personal base. This is the second time that I come to Albania. Overall, I spent already more than, I would say, 6 years and a half in Albania of my life, which is, I mean, not bad. Well, it's quite good, actually. Increasingly, there is something that I like very much in Albania, increasingly, which is the sense of honor. I come from a society which has a sense of honor as a value. What is, at the end of the day, sense of honor? What does it mean? I think it means integrity, it means sticking to certain basic values. And I see this in Albania. For example, what is common to my society and to your society? I would say pride, the sense of, okay, we don't have this in Sardinia, but I think we have something very similar, Besa. This is what I call sense of honor. Hospitality, absolutely the same. I read some time ago that the house of an Albanian belongs to God and to the guest. It's absolutely the same in my culture. So I think there are lots of similarities. And so you're moving in a almost known environment. I think territoriality. I can say that I move in a very similar, very much similar environment. But Ambassador, now I'll be asking that question. I thought some minutes ago. You are a very elegant man. I mean, plus the ambassador of EU should speak in some way of, should have a communication which is gradual, normal, not excessive, etc. When you personally want to exercise some power, you do it in a Sardinian way? I believe very much in the power of persuasion. Okay. So I don't know if it is a Sardinian way or what, but I think this is a universal way. But it's not the way. I mean that the element that reigns within European Union as a organization, as a bureaucracy. I think that persuasion is one of the values of the European Union. A couple of years ago, when I was in a different position, I had a very interesting chat with the Foreign Minister of Sweden, Carl Bildt, on this very issue. And Carl Bildt was telling me, you know what? If we see Europe in an historical dimension, we'll notice that Europe was the most conflictual part of the world. In a relatively short time, very short time, Europe has become the most integrated in every sense part of the world. And it was based on what? Well, on the power of persuasion, on the power of dialogue, and on the power of compromise. So I think that managing or communicating powerfully does not mean that you have to shout. Probably it is the worst tactic. Well, if you say it in Balkans, then they wouldn't agree with you. Shouting is something we love, even though. Yes, but let me say something that could complement my previous statement. Diplomacy is not only speaking, so to say, loudly or non-loudly. It is about mixing public communication and private. Let's say quiet communication or private communication. Because we also have to consider, in view of the cultural references we were making before,
what is the importance of pride when you receive a public communication? So you have really to have the, okay, you use that word, elegance, to to strike the balance between the two kind of communications that you can use. And this is, at the end of the day, the power of diplomacy or the power of persuasion. We're talking about European Union, and now with the financial situation you actually have in Europe, is it good for us to dream to join, or Absolutely. we have to rethink about it? I think it is even better. Why? Why are you laughing? No, I mean, even better. I mean, okay, let me make some very concrete examples. The Albanian economy is integrated with some of the economies of countries belonging to the European Union. A severe crisis, a financial crisis in the European Union, can affect clearly Albania. But let's imagine that the safety network of euro, that at the end of the day means also a set of rules, solidarity in particular, was not there. Then you would be in a position to suffer even more. And this is from the defensive side. But for example, we had very important cases in the history of European integration in which countries who became members, before becoming members, benefited incredibly about this process. Hungary, for example, Hungary exports increased by 340%, 46 precisely, in the 7 years before membership. The case of the Czech Republic, it was approximately 204% increase in exports. Again, Hungary, they got, I think, the 7 years before accession, an amount of money which was 2-point-something billion euros for agriculture. So the future is right. The future is bright. The future is right and bright. Okay. Okay. Now, let me talk about a very functioning, working good duo that we know in Albania. That is and I want to know something about a possible chemistry between Ambassador Sequi and Ambassador Arvizu. They seem to have that kind of alchemy that makes them, strong, convincing, doable to the turmoil that Albania knows how to be in the middle of. And what I've perceived is that you are strong to some part of the Albanian politics. Arvizu, very powerful and convincing to another part. Both very successful. Is it so? Is it true? I will start from the end. If it is about being successful, I hope, in terms of relationship with the Albanian political spectrum, I think it's very balanced in the sense that we both enjoy excellent relationship with all, with no exception, political spectrum. Let me say something about Ambassador Arvizu. It is not about only a personal chemistry, which is true. I really appreciate him a lot as a colleague, as a friend. I like his wisdom, the depth of his analysis. I consult him very often. We speak very much. We got a coffee yesterday, for example, together. But it is about a common analysis that our organization and governments have, in the sense that, in the end, the priority is about Albania to be a strong, democratic, Western, and stable country, prosperous one. So this is absolutely what we share. Coming back to Ambassador Arvizu, I read a few days ago a Latin quotation, which immediately I thought it was written for him. Suaviter in modo and fortiter in re. That means nicely, in the way, in the manners, and strong in the arguments. Okay.
which is precisely what I think is the wonderful, I would say, mix of wisdom, depth, kindness that Ambassador Vizion has. I have now the last question, but I would prefer it to ask it while we stand in the middle of the studio. Yes, but before going that, since I can enjoy still my position, I will ask you a question. Oh my God. Yeah, please do that. Okay. We've been talking about Europe. Yeah. What is for you Europe? And why you want to go there? As a matter of fact, I don't see my country ready to go to Europe. For my personal opinion, it is a little bit out of temp. Europe is still very elegantly conflictual, with rules, but not for the Albanians. It's something too good to be true, has to prove itself again in the future. I love history, and I know that in history, Europe wasn't always a success. But still, Europe is a dream. Europe is the promised land, because America is far away. So Europe is a mutual fate for every European individual. So that's Europe for me, Ambassador. Very well. So everybody should be committed to become quickly part of Europe. I guess so. Well. And then, you know that is always spoken about, and the general public has a kind of idea that Ambassador Sequi knows much more than he says, and almost much more than we know. In this moment, now, do you know something I don't know about this thrilling presidential European situation in my country? May I tell you a secret? Yes. Just between the two of us. us? Okay. I pretend very well to know more than I do in reality. Yeah, I have to think that. It's very deep. Ambassador, thank you very much for coming. Thank you very much. Thank you very much. Thanks. Yeah. Ishte ambasadori Ettore Sequi, që pati mirësinë të qëndronte me ne në këtë të marrë të rëndësishme, javë e edhshme. Flitet në raport me gjëra të rëndësishme. Natyrisht huajt ka rëndësi, po jo aq sa ne kemi menduar gjithmonë në të kaluarën. Sot shumë çka po mundohemi ta zgjidhim vetë. Më në fund, mbas 20 vjetësh kemi kuptuar që nuk kemi atëre kur mendojmë aq të fortë, e do duhet të ndajmë edhe me të tjerët. Mbas pak minutash vjen një tjetër figurë e rëndësishme publike e këtij vendi. Mirë Adere, mirë se erdhët në pjesën e dytë të këtij programi. Kur flitet për Gjergj Kastriotin Skënderbeu, të marrësh një nismë për të shkruar një libër gjithëpërfshirës të rëndësishëm, analitik, por edhe me deduksione interesante, është padyshim në mos misioni pamundur, jashtëzakonisht e vështirë. Duke e njohur unë personalisht herët Gjilin si një mik, e natyrisht si një rol model e si një idhull, jam në gjendje të kuptoj që ishte në gjendje potencialisht, intelektualisht, shpirtërisht dhe për vendosmërinë që e karakterizon që ta shkruante. Librin e kam lexuar dhe është i shkëlqyer. Ndoshta libri më i mirë i shkruar përveç Barletit për Skënderbeun. Për të do të flasim dhe kam përshtypjen që ka shumë çka për të thënë, sepse qëllimi i intervistës time është që t'ju bëj juve që në këtë sekond ta lexoni librin dhe të mrekulloheni me të. Prandaj ftoj Virgjil Kule. Gjini. Më kujtoi Oprah Winfrey.
e cila është e vetmja në Shtetet e Bashkuara që ka program vokacional, e cila kur lexon një gjë për cilën apasionohet, den televizor thotë unë marr garanci, lexojeni se është e bukur, dhe që nga një moment po ti nuk je ky rast, sepse do ta lexojnë për shkak se ti e ke shkruar bukur, jo se e them unë të lexoj. Por jam shumë i kënaqur që do flasim. Dhe fillimisht dua të më tregosh në çfarë thana ishte momenti i parë që ti vendose të shkruash një libër për Skënderbeun dhe jo të bëje diçka tjetër që i bën fare natyrshëm dhe thjesht e lehtësisht, siç janë televizioni, po mendoj e folura publike, e çdo gjë tjetër që i ke në majtë të gishtave. Pse? Kur? Është vështirë di që të përcaktohet një kohë se kur më nërmor ky vendim personal, individual. Po di një gjë që frymëzimin e parë, vite më parë, e kam marrë nga një film, Braveheart, ku është një personazh udhëheqës popullor, i ngjashëm me Skënderbeun, i cili është një film i realizuar shumë bukur, ju të gjithë e njihni. Dhe duke parë atë film, dhe masi ka përfunduar dhe kam parë disa herë pastaj, kam konkluduar që nëse merret nga një penë fortë, nga një dorë regjizoriale fuqishme, shkruar një skenar, atëherë me siguri që për Skënderbeun një film i ngjashëm do të dilte me të vërtetë madhështor, do të ishte një film i mahnitshëm për gjithë spektatorët në rang europian edhe botëror. Mendove që të shkruaje një skenar si në një ngacmim të parë? Po, ka qenë vërtet ideja për shkruar një skenar, diku 15 vjet përpara. Dhe madje unë i hyra këtij skenari dhe duke lexuar fillimisht gjithçka që ishte shkruar për Skënderbeun, hyra këtij skenari dhe e pash që skenari nuk po më ecte. Sepse mungonte i tharmi intrigues, i detajeve, i hapësirave për dialog, i hapësirave për reflektim. Dhe e lash unë në skenar. E lash skenarin, pasi kisha shkruar 20 faqe. Pastaj e pash prapë këtë filmin, edhe një film tjetër të ngjashëm me këtë ngacmim përsëri. Dhe përfundimisht thash, nëse ti nuk të dele e linjë që kërkon, atëherë ndërtohe linjën, ndërtohe historinë, po t'jesh i Zoti. Patë ti një frikë të vazhdueshme, e cila frikë duhet jetë shuar tani, që në barabanin e të keqes së përgjithshme që shkatron çdo gjë që inicion diçka interesante, ty do të kishin bërë viktim dhe therror fare pa vrarje ndërgjegje të ngjashmit, zona e shkruesve, zona e studiuesve të historisë në raport me një figurë historike, cilin kam përshtypjen çdo shqiptar e merr e përvetëson me idenë që Skënderbeu është i imi dhe për atë duhet shkruaj unë çdo ti që shkruan, për shembull. Patë një ndjesi të tillë apo ishe i çliruar nga këto? Këtë drejtë ekziston ky fenomeni privatizimit edhe në shkenca. Por unë me thënë të drejtën nuk e pata këtë frikë, sepse qasja ime ndaj kësaj figure nuk ishte në një përcaktim të mirëfillt, do ishte diçka letrare, do ishte diçka shkencore, do ishte diçka historike me dokumenta e tjerë si kundër përfundoj. Ishte një qasje e gjithanshme, të dalë ku dalë, unë kësaj figure do të hyj me themel. Më beso, e kam lexuar librin, e lexova dhe më kujtoi një situatë kur, nga që i kemi lexuar tani më të gjithë librat për Napoleon Bonapartin që na thret në një kuptim, një irlandez shkroi një libër në fund dhe ktheu përmbys disa tabu të rëndësishme, të cilat Tarleja pothuaj i kishte skulpturuar në mermer në raport me Napoleon Bonaparte, i cili nuk ishte ashtu, plotësisht ashtu siç e kishte ndërtuar koncepti i përgjithshëm popullor. E njëjta gjë më ndodhi me Skënderbeun tënd dhe timin bashkë, sepse libri tani më përket mua, dhe vura re disa gjëra që më kanë ngelur në mendje. Dhe them me veten time, Gjili, si ka mundësi që për to nuk është folur
Asnjëherë, në asnjë tekst shkollor ose në një tekst tjetër, gjatë gjithë kësaj kohe. Sepse ne jemi të ndërgjegjshëm që parletin nuk e njohim të gjithë. Problemi është që ka një shpresë që këtë libër tani do ta lexojnë të gjithë si një bibël për të njohur heroin legjendar. Fjala vjen, do të them 2-3 gjëra të vogla, që Skënderbeu me një pjesë të ushtrisë vet kishte kapërcyer detin për të shpëtuar mbretin në Pulja, këtë me gjithë fakti që më pëlqen të lexoj, nuk e kisha hasur asnjëherë. Ose për shembull që garda e tij pretoriane ishte aragonase, jo shqiptare, dhe bile shefi i protokollit gjithashtu ishte i huaj. Elemente që më fal, vetëm nga vëmendja e madhe dhe nga pasioni e nga metodologjia që ke përdorur, vinë në këtë librin tënd. Fal që e thash gjatë këtë, po dua e them edhe për publikun këtë. Kjo çështja e përmbysjes, kjo ka të bëjë me një shprehje shumë të njohur në mes historianëve. Të shkruash histori është si të ngjisësh marmallat me gozhda në mur. Dhe ato bien me kalimin e kohës. Del gjithmonë dikush që ngjit një sasi tjetër ose një cilësi tjetër. Pra, desha të thashaj që ashtu si kundër unë mund të kem sjell disa elemente të rinj, ashtu edhe nesër pas nesër do dalë dikush tjetër i cili do të gërmoj më thellë, sepse kjo mënyra skënderbegiane është e pafundme. Barleti vetë si autori i parë është me të vërtet një burim thojse i pashtershëm. Dhe natyrisht në zbulimi i dokumentit të ri mund të sjellë me të vërtet edhe përmbysje të caktuara. Por për momentin mund të themi që kjo godin që unë kam ngritur mundohet të qëndroj, të jetë edhe interesante madje për publikun. Unë sapo vi nga një tur në Zvicër, në Bern dhe në Essen, ku bën 2 takime me bashkëdhetar edhe nga Shqipëria edhe nga Kosova, ku fol gjithësisht për librin, një pjesë e kishin lexuar, një pjesë tjetër e kanë kërkuar për ta lexuar. Patëm diskutime, patëm debate, patëm një entuziazëm shumë të madh patriotik që u ngjall pikërisht prej këtij libri. Me një Skënderbe, Gjili, i cili vjen shumë down to earth në një kuptim. Pra vjen i zakonshëm, vjen një lider interesant, po i disa situatave natyrale që nuk na lejojnë, jo që nuk na lejojnë, po që na ndihmojnë neve për të mos kapërcyer me pras në kuptimin si të shkojmë her pas here kur flasim për... edhe qëllimi im ose objektivi. Dhe në varësi të këtij objektivi është edhe stili që është përdorur, por edhe me metoda e studimit të çështjes. Ka qenë ideja që ky Gjergj Kastrioti, Skënderbeu, ka qenë një njeri prej mishi e gjaku, një njeri me të gjitha karakteristikat e njerëzve të zakonshëm, por me një del tepër genial në mendjen e tij. Një njeri i guximshëm, një njeri i cili e kishte shumë të qartë se ç'do të thotë avantazhi i sensit të aventurës, kur kjo bëhet në proporcionet e dura, por gjithsesi një njeri. Prandaj çfarë ndodh me këtë libër, sepse unë tash i flas pak më ndryshe. Në fillimet e daljes së librit unë prisja dhe merrja mendime. Tashmë ka ardhur një periudhë që mendimet janë shtuar, ato si thua mendimet e lexuesve dhe bashkohen të gjithë në një pikë të caktuar që lexuesi në këtë libër si thua bëhet pal me Skënderbeun. Nuk e di a e ke provuar edhe ti këtë ndjesi gjatë leximit. Bëhet pal me Skënderbeun, bëhet një person shumë i merakosur për fatin e tij, përpiqet të zgjidh problemet bashkë me Skënderbeun. Jep edhe lexuesi instinktivisht fillon të jep mendime që mirë do ishte që këtë çështje ta trajtonte kështu, këtë çështje tjetër ta trajtonte kështu. Dhe bëhet një lloj koncerti, autor, personazh, lexues, një koncert kur gradualisht fillon edhe një kor, një trio, një kuatro, një oktet, pastaj bëhet një kor i madh që janë gjithë lexuesit dhe të gjithë së bashku fillojmë edhe mësojmë prej kësaj figure. Mësojmë mësime shumë të rëndësishme
që i flasin shumë të sotmes. Mjeshtër i diplomacisë, një njeri që dinte të profitonte nga situata konfliktuale, një njeri që e kuptonte dimensionin e vetë, e njihte mentalitetin e njerëzve cilët i drejtoi, të tilla elementet forta janë zbuluar? Të tilla dhe shumë më tepër. Mjafton të themi këtë që Skënderbeu ishte një personazh nga personazhet më prominent të asaj kohe. Domethënë Skënderbeu bashkëvepronte me figurat më të shquara, ose më mirë themi më të rëndësishme të kohës. Po jo vetëm të një kohe, të një periudhe 5 vjeçare. Ndërkohë që papët, mbretërit, dukët, markezët, të cilët bashkëpunonin me Skënderbeu në një periudhë të caktuar, vdiqën për shkak të shkaqe natyrale, ky vazhdoi 25 vjet rresht. Dhe gjatë këtyre 25 vjetëve në marrëdhëniet me Skënderbeun kanë luajtur rolin e tyre 5 papë, jo pak. 5 papë të Romës. Një babë, një birë mbret dy dukë të Milanos, 2 mbretër të Napolit. Për të mos thënë pastaj edhe për figurat ballkanike si Janosh Unjadi apo Matias Korvini, figurat të cilat neve pak e njohim historinë e tyre, unë jam përpjekur ta njoh një çik më shumë, dhe Skënderbeu, si thuash, në një farë mënyre gjithë kësaj plejade, jo vetëm që u pranua dhe hyri me këmbën e djathtë në këtë plejadë, dhe unë them diku atje që nga i pari mes të barabartëve në Kuvendin e Lezhës, ky bëhet i barabartë mes të parëve në koncertin e madh evropian, ndërkombëtar. Por arriti që të manovroj me shkatësi shumë të madhe politike për të dalë edhe moralisht në krye. Nga pikpamja stilistikore, të bën menjëherë përshtypje fakti që çdo vit i rëndësishëm i veprimtarisë së Skënderbeut është një kapitull në libër. Dhe shkojnë me këtë progresionin edhe të historisë, edhe natyrisht zhvillohen në vetvete, në një kuptim. Duke bërë ti edhe një zgjedhje fillestare, po mendoj sa të mençur aq dhe të rrezikshme që është vendosja për fytyro mbas kaq vjetësh, 5 shekuj, vendosja në radhë e dokumenteve të njohura dhe të panjohura sipas datës së tyre të produksionit, të ngjarjes. Tani, duhet të bëj një pyetje. Një në radhë të parë, duke të thënë hapur edhe një herë tjetër që jam mrekulluar me leximin e librit. Pyetja është, ka patur momente kolapsimi të vogël, momente dilemash për të zgjedhur këtë argument në vend versus të këtij argumenti tjetër, dhe ka ndonjë pjesë në personalitetin e Skënderbeut që ty të është dukur i padëshifrueshëm dhe hermetik? Pyetja është komplekse edhe domethënë çon një lloj prezumtuoziteti, domethënë nëse do të marrë po atë përgjigje komplekse, po unë do përpiqem ta thjeshtoj përgjigjen në faktin që e para njerë, gjatë punës unë u përpoqja të mbaj një qëndrim neutral ndaj Skënderbeut. Ti nuk u apasionove pozitivisht? Unë nuk mendova që unë do të nxjerr një Skënderbe heroik. Një Skënderbe në rregull me letrat zyrtare, me frymën e madhe patriotike. Unë thash, unë do eksperimentoj edhe do të nxjerr një Skënderbe si të ndali. Por rëndësi ka që të adoptoja një metodë shkencore të saktë, siç ishte chronotopia dhe prosopografia me të cilat unë operova. Natyrisht u detyrova të përgatitem paraprakisht për këtë, se nuk mund të shkruash një libër historik thjesht se ke një... Kam përshtypjen që 15 vjet të japin kohë ta bësh. Po natyrisht. Ka qenë një periudhë intensive që mua më desh të isha nxënës në një fakultet virtual historie për të mësuar dy pika kryesore. E para mbi metodologjitë ndryshme dhe pika e dytë që ka të bëjë me mënyrën se si lexohen veprat e mesjetës. Domethënë si gjendet fakti mes frazave të shumta si kundër i ka Barleti. Dhe njëkohësisht të arish të hulumtosh midis këtyre frazave për të gjetur edhe si thuash mesazhet që ka kërkuar të jap Barleti
në momentet caktuara, në periudet caktuara, me frazat të caktuara. Kjo ishte një punë e madhe, ishte një punë e cila ishte shumë shpërblyese, se në momentin që unë u armatosa me një metodë dhe përcaktova një stil, atëre nuk pata më dyshime. Here, off we go. Edhe filloi shkrimi intensiv, ku çuditërisht të gjithë dokumentacioni i cili ishte radhitur dhe stërradhitur që më parë, hynte ëmbël në rrjedhën e ngjarjeve. Unë kam integruar dokumentacionin në tekst, pavarësisht se kam vënë referencat për ata që duan të hulumtojnë më shumë. Dhe duke folur me një mik, i thash, si ndjehesh, më tha? I thash, pasi kur mbërthen një pushk, i thash, që gjërat hynë edhe kërcasin lehtë, po ëmbël. Dhe gjithçka zinte vendin e vet. Në asnjë moment nuk kam pasur bezdi ose frikë nga një dokument, sepse pikërisht ky qëndrim neutral që unë adoptova që në fillim, kjo metodologji që zgjodha, më bënin që ti mirëprisnja të gjitha dokumentet edhe ato që dukeshin si negative. Dhe që disa herë historianët i kanë lënë për gjysmë ose i kanë anashkaluar. Unë çmë hynte atje brenda dhe shkonte mirë. Pse? Në fund çfarë doli? Në fund doli një Skënderbej të cilin, domethënë, unë ndjeva krenar që jam shqiptar, jam pasardhës i Skënderbeu dhe shpresoj që këtë ta ndjene edhe lexuesit. Që është reagimi, po me që Rafjala dua të bëj një pyetje të fundit për sot. Natyrisht që unë e përmenda pak më të herët që në rrethet të caktuara studiusish ka një difidencë të mirësjellshme në raport me prurjen më të re. Fjala vjen Shmidi, ne pothuaj i bëm atentat, po ta kishim parë përballë do të kishim thënë 1001 të zeza, edhe pse ai kishte gjithë të drejtën e botës, si gjithë njerëzit, ta lexonte Skënderbeun, si i shkon për shtat atij. Po si e kanë pritur studiusit e historisë, si e kanë pritur ata që Skënderbeun e kanë parë, po edhe nuk e kanë parë ndonjëherë si një mundësi për të hulumtuar e për të punuar furishëm edhe në mënyrë të tërësishme. Në lidhje me Shmidin, ai është një autor i cili ka ndërtuar një godin, një konstruksion historik, edhe ai mbi bazë dokumentash, dhe unë përgjithsisht, duke mos qenë historian me profesion, i kam pak bezdi këto polemikat mbi bazën mbi bazën e asaj çka ka shkruar tjetri. Për mua polemika më e mirë dhe si thuash ballafaqimi më i mirë është të ndërtoj një konstruksion timin. Dhe këtë t'ja vë përballë publikut dhe publiku të gjykoj. Historia të gjykoj, koha të gjykoj. Dhe kështu kam vepruar. Prandaj nuk mendoj se dikush kishte bërë një shkrim për Shmidin dhe më pyeti si të duk, i thash, mirë, thash unë, s'ka ndonjë problem, po neve më shumë se sa për polemist kemi nevojë për autor akoma në Shqipëri. Edhe jo vetëm për çështjen e Skënderbeut, por edhe për tema të tjera, shumë të rëndësishme të historiografisë, të politologjisë, të aspekteve juridike. Faktin që ky shteti jon, i cili këtë vit feston 100 vjetorin e tij, i ka disa rrënjë të thella në histori. I ka disa rrënjë të thella. Nuk është ashtu sikundër përpiqen shumë disa që të nxjerrin sigurisht një gjë thjeshtë, domethënë një gjë që diku në të erdhi Ismail Qemali, e financoi dikush, e nxiti dikush interesat e dikujt. Nuk mund të ndërtosh mbi boshllëk. Nuk mund të ndërtosh mbi boshllëk. Epopeja e Skënderbeut ishte vendimtare kur u bë, si thua, pretendimi për të pasur një shtet shqiptar. Domethënë gjithçka, historia i vlen shumë të sotme, prandaj studiohet historia. Minutat në këtë program shkojnë shumë shpejt. Unë dua të falenderoj që erdhe dhe njëkohësisht kam krejtësisht në fund dhe një pyetje për një frazë njishe. Gjiri, ke shkruar Skënderbeun. Je i kënaqur, i qetë? Jam edhe i kënaqur, por jam edhe disi ankthios në kuptimin që jo se çfarë thuhet, por më tepër kam dëshirë që ky libër të depërtoj sa më shumë tek lexuesi, ai që quhet lexuesi i thjeshtë në mënyrë jo të drejtë. Tek lexuesi, tek shqiptari,
tek shqiptarët... I zakonshëm. I zakonshëm. Që më mirë ta lexoj librin se sa mos ta lexoj. Më mirë ta jetë. Për arsye se do të marri disa mesazhe krenarie për veten e vet, për identitetin e vet. Pa u larguar ti dhe një herë. Shikoni, t'ju them një gjë interesante që i përket, mos ma lëviz dorën, një gjë interesante që i përket marrëdhënieve publike. Gjili e ka futur dorën në xhaket, nuk është e zakonshme. Përgjithsisht dora nuk futet në xhaket. I them gjithmonë studentëve Gjili. I them, e keni parë princin Charles që fut dorën në xhaket? Një veprim relativisht i pazakont ky. Jo, një minutë. Ose e di si është puna, po se e them më vonë. Virgjil Kule. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit Gjili. Ishte kënaqësi e madhe. Gjili ka qenë gjithmonë një njeri tek i cili kemi parë tendencën për perfeksionin dhe shkrimin elegant dhe finesën e artikulimit, e mendimin e thellë. Ajo dora në xhaket tregon që ka qenë gjithmonë i kënaqur me veten, me atë që ka bërë. E nuk ka pretenduar të bindë të tjerët për faktin që ka qenë i pashëm, i mirë ushqyer, i mirë edukuar, i instruktuar, elegant dhe ai që është. Jam shumë i kënaqur që ishte në program. Edhe kudo qoftë që ka shkuar në kolegët e mi. Libri realisht i shkëlqyer. Tani, duhet vike një tjetër artist i vërtet, sa kapricioz, aq interesant. Ka bërë një, kohët e fundit e kam dëgjuar vetë, një këngë me Herciana Matmujën, të cilën e kemi patur në Ethe, e cila po studion në Itali, ka bërë punëra të mira. Një këngë që na ka përshtyllur, jam shumë i kënaqur që Gjergji do ta këndojë për ju tani. Pastaj mbas ti të flasim me ca të ftuar të tjerë, do ta marr, se ka disa elemente të jetës që më ka bërë përshtypje. Tipo, si ka raportet me botën e muzikës, që janë raportet që janë dhe kolekte mi. Po mirë, kaq po e lë unë. Në parkun që mbuluan fletët, të dy necim qetësisht, pas gustos saj ka shtruar vjeshtë, që lëm të verdh natyrisht, ndoshta me mira vjetë më parë, mbi këtë vënd ku ne kalojmë, të të mërshëm rendin dinozaurët, dhe përbinë qa gjithë farsoj, që të vije ka gjebuku me ka floke me këtë hap, koha klim në gërzbuti, akull na javë kthe umbrasht, dhe nuk isin do the ndryshe s'ki se si, u deshtësh duke shim përbinë, që te kjo botë të vjeti. Dhe nuk isin do se ndryshe s'ki se si, u deshtësh duke shim përbinë, që te kjo botë të vjeti. Në parku që mbuluan fletët, të dy necim qetësisht, pas gustos saj ka shtruar vjeshtë, që lëm të verdh natyrisht, dhe ndoshta si një ëndrezbet, një ufanit, një muskifon, ky park që mbuluan fletët, ku pas sheku ishti po shkon. Hova që të ka gjebu, me ka floke me këtë hap, koha klim në hegër zbuti,
javë të umbrapsht, dhe nuk isi ndose ndryshe, s'ki se si, u deshtës duke shinë për binqat, që te kjo botë të vjeti. Dhe nuk isin ndose ndryshe s'ki se si, u deshtës duke shinë për binqat, që te kjo botë të vjeti. Ky ishte Katarina. Mirë se u kthyet në pjesën e tretë në A. Kjo është faqja e fundit për këtë sezon, do të fillojmë shpresojmë sezonin e ardhshëm dhe natyrisht më pëlqen kjo marrëdhënie që kemi vendosur me publikun për intervistën e qetë, thjesht, dhe ku natyrisht dikush pretendon që do duhet të thotë disa gjëra ndryshe nga të thënat në atmosfera, situata, rrethana të tjera. Mbas shfaqjes së fundit të teatrit kombëtar në teatrin Globus me Henrin e 6, jo vetëm për shkak të një vlerësimi negativ që u dha në Guardian, por më pas dhe diskutimi i madh në blogje e pjesa tjetër dihet çfarë ndodh në Facebook, shfaqja u vendos në një pozicion të vështirë. Sot kam ftuar për të folur në raport me atë që ka ndodhur regjisorin Adonis Filipi. Mirë se erdhe. Më vjen mirë që do flasim. Faleminderit, Adonis. Ja ku natyrisht që ka një ndjeshmëri sot në Shqipëri dhe kudo qoftë në raport me fatin që individët tanë, njerëzit apo grupime, shfaqje apo aktivitete kanë në ballafaqim me botën. Pyetja e natyrshme e parë është, ndihesh ti o jeni ndjerë ju jo fort mirë në raport me mënyrën se si shkoi diskutimi i shfaqjes pas Globusit? Faktikisht dhe unë njerëzor si gjithë të tjerët jam dhe unë sigurisht kam ndjeshmërinë time. Por mendoj që në kategorinë tonë si artist, prioritet mendoj se merr në radhë parë bindje artistike që ti ke. Bindje në atë çfarë krijon dhe çfarë impakti pret të marrësh prej saj. Mendoj që teatri kombëtar, produksioni i Henrit të 6, mendoj që është një punë dinjitoze, një punë që u testua nga organizatorët e festivalit të Globe Theater, i cili për auditorin organizohet për herë të parë në historinë e teatrit botëror me gjithë kolanën e veprave Shakespeare-it, dhe fati, do thosha, i takoi Shqipërisë të selektohesh teatri kombëtar krahas 250 shteteve, 37 pjesëmarrës, të ishte teatri kombëtar, ata përzjodhën veprën, ata përzjodhën dhe regjisorin. Sigurisht mund të ishte një zgjidhje tjetër, por në fundit ata ishin organizatorët e këtij festivali. Dhe kam përshtypjen që në këtë sekond ti nuk duhet të jesh fare në një situatë mbrojtëse të thuash që unë kalova mua më zgjodhen. Absolutisht jo, përkundër do thosha këtë që vepra u testua në Tiranë, u fol në gazetën Times, paraprakisht nga drejtuesët e një gazetari gazetës The Times. Me një të folur pozitive? Absolutisht, bile përmendet sentenca, domethënë për sa i përket ka qenë një proces i punës në tavolinë, interpretim i zjarrt i trupës shqiptare. Dhe faktikisht prezantimi ynë për mua rëndësishme është si artist është krijohet një vlerë, sidomos kur bëhet fjalë për teatr, një vlerë që në radhë parë të trokasi temperamentin artistik të spektatorit. Domethënë sa vepra arrin të komunikojë me spektatorin. E vërteta është që në 2 netët që ne shfaqëm veprën, publiku trupën në fund në prezencë e ka nxjerr 4 herë, nësa më kujtohet. Pra një publik shqiptar, anglez, maqedonas, serb, se ishim pjesë e triologjisë, trupa jonë pati fatin të dilte 3 ose 4 herë në prezantimin e vetë në fund. Nuk ndodhi kjo me 2 trupat e tjera konkurrente?
Mendoj që serbe dhe ka dalë 3 herë, maqedonase. po ka qenë dhe me trupën serbe. Pra, e rëndësishme është për mua si artist është pritja që i bën publiku. Sigurisht, e rëndësishme gjithashtu për mua është në vëmendje dhe komentet që bëhen mbi atë punë që organizohet, atë punë që realizohet. Si u ndjeve ti kur lexove shkrimin vlerësues në Guardian, kritikën teknike për hir të vërtetës? Për hir të vërtetës, ç'është e vërteta? Kishte të drejtë ai njeriu? Unë mendoj që shkrimi ishte më tepër në standardet e impresionit të shfaqjes. Të mos harrojmë një gjë, domethënë unë jam i hapur dhe pranoj çdo lloj kritike. Është në bindjen time dhe mendoj që një vepër që hap debate, mendoj se aty ka diçka. Nëse një vepër më ke them unë, e thon baballarët e kritikës, thonë nëse një vepër nuk provokon debate, atëherë është për të dyshuar vlera se vepër. Mendoj që impresioni, përgjithsisht, ai ishte impresioni i gazetarit. Por mendoj që ai për shembull përmend aty që thotë që Henry, i zgjedhur dhe për mendimin tim është një ndër figurat më moderne të realizuar nga Indrit Çobani, ai ka rezerva, thotë është një drejtor shkolle. Jam kurioz të pyes, pse mendon që është një nga figurat më moderne nga Çobani? Sepse mendoj realisht ajo ishte më moderne. Sepse trendi i ardhur dhe trajtimi që ne i kemi bërë veprës, ai për kushtim do thoshja punuar me shumë delikatesë. Unë mendoj që është një figurë që koha do ta tregoj, sepse ka një avantazh, do thoshja. Ky festival. Veprat do të shtrihen në kohë, do të gjykohen në kohë, nga që të 37 vepra do të idhen në website, do të mbredhin nëpër botë. Dhe dashur pa dashur do të jenë në optikën e diskutimit. Dhe mendoj që vlerësimi më i mirë për një vepër është koha në spektrin e kritikës. Përveç Llajçit, i cili natyrisht mund të në mos gaboj, kështu ishte emri i gazetarit apo jo? I të cilit mund t'i kapësh një 2-3 kënde të tjera për ta dobësuar, të thuash për shembull që ishte serb, që Serbia gjithmonë lobon fort, po ne natyrisht duke e njohur Londrën, Londra nuk të thot fjalë të mira. Në kuptimin të thot fjalë të mira vetëm kur je në mënyrë të pashmangshme i shkëlqyer. Si më thënë, ka ndodhur që të kanë thënë fjalë të mira, po vetëm kur je i pacanueshëm. Në qëndrime të tjera, ata janë të ashpër, janë cinik, janë problematik, e tjera si këto. Unë jam përpjekur të depërtoj edhe te ky Laliç për të gjetur të vërteta dhe unë jam shumë interesuar si artist në proces, jam interesuar të marr sugjerime dhe vërejtje të cilat në mënyrë konstruktive më ndihmojnë mua. Pra, jam përpjekur që pa e paragjykuar atë, për të parë se çfarë ai kërkon dhe eksploron përmes analizës që bën. Faktikisht përsëri është impresion, nuk është për mua një qëndrim nuk është një analizë nuk është një proces analitik. Po në fakt nga pikpamja e teknikës së shfaqjes, se nuk po diskutojmë, gjithë ideja që Adonis ju jeni këtu është që në fakt ngjarja për interesin publik ka ndodhur kështu. Ne kemi çuar një shfaqje në teatrin e Shakespeare-it në Londër, bashkë me maqedonasit e serbët. Shfaqjen tonë e kanë trajtuar jashtëzakonisht keq dhe kanë thënë që shfaqja serbe ishte më e mirë, pastaj maqedonasit ishin më të mirë, pastaj shqiptarët në fund për disa motive. Ky është interesi që neve na bën të ndjeshëm, sepse për fate të caktuara rrethanore të shfaqjeve në botë sot, edhe reagimi i kritikës mbi to, unë dua të jem objektiv. Unë mendoj që të treja shfaqjet kanë pas kualitet. Të treja shfaqjet kanë pas këndvështrimin e tyre në mënyrën se si ata sollën trilogjinë e Henrit VI. Për nëse ti do t'i bëje një analizë negative, për hir të analizë negative dhe duke qenë i drejtë me veten dhe me Zotin. Po nuk është në karakterin tim për të kërkuar gjylpërën në kashtë. Nuk është në karakterin tim. Unë dua të përfitoj nga kolegët e mi. U tha që kishte një tis otomanesk të pa justifikuar shfaqja. Ky është një vlerësim. Te Guardian në mos gaboj, është shprehur domethënë që shfaqja është old fashion. Po. Është një shfaqje viteve 50. Për univers, para 3 ditësh ka pas qenë është në median tek gazeta në mos gaboj, o gazeta shqiptare tek gazeta Mapo, është një shkrim i profesorit të një universiteti o londinez o amerikan. Dhe përkundërzi, ai thot ta anasjellten e saj. Ai thot skena, sekuenca e dukeshës që luan Ylka Mujo dhe Kristaj Skrami është një skenë thot neoklasike. Atëre, unë ndodhem përballë 2 oponencave. Gjithsesi,
unë i marr në konsiderat dhe unë përgjithsisht në natyrën time jam natyrë që mua më pëlqen debati. U gjendët ju vulnerabël të dobët në Shqipëri në raport me, duket sikur pati këtu një gëzim të fshehtë për t'ju masakruar në raport me Guardian dhe atë që u tha në botë? Unë mendoj që ne shqiptarët do t'jemi më dashamirës ka shi njëri tjetrit. Atë që bëjnë serbët, që bëjnë përgjithsisht slavët, për shkakun po i themi që nga eksperienca që pata atje, se janë eksperienca që ne duhet i kemi, si thua, duhet kemi përpara vetes për të parë se si mund të rregullojmë gjërat më mirë për veten tonë. Në fundit arti dhe kultura apo sporti, mendoj që ka ardhur koha duhet punuar shumë më tepër në pikpamje të promovimit të vlerave që kemi. Në këtë koncept, për shembull, do të thosha eksperienca ime në glob, serbët, teatri kombëtar i Serbisë erdhi me 15 beta ishte trup artistike dhe gati 20 të tjerë nga ata 5 ishin gazetar. Vetëm unë kam dhënë gati 5 intervista për gazetet e ndryshme dhe radiot e ndryshme serbe. Të mos harrojmë, trupa maqedonëse ka ardhur me ministrin e kulturës, ka bërë promovim të kulturës maqedonëse. Pra, të mos harrojmë që është një metropol gjigant Londra. Apo jo. Pra, në këtë pikpamje mendoj që kemi që të mësojmë. Ne duhet jemi do të jemi më të zgjuar dhe do thosha, madje jo vetëm më të zgjuar, do të jemi edhe çik më ambicioz dhe më agresiv do thosha për promovimin e vlerave tona. Se në fundit Shqipëria përgjithsisht përmend vetëm për politikën, për debatet politike. Ka ardhur koha do thosha që arti, kultura shqiptare duhet ta thotë fjalën më me forcë. Mos harrojmë këngëtarja juaj që unë pash në një bluz tu në një nga emisionet tuaja, këtë këngëtaren që mori vend 5, ishte një mrekulli. Dhe përsëri shtypi anglez, në mos gaboj vetëm shtypi anglez, pak a shumë, si thua, derdhi, s'është në natyrën time të përdor fjalë ekstremisht të hashpra, por do thosha që nuk më lanë shihet mirë, faktikisht. Por e rëndësishme është, mendoj që shteti, instancat tona, duhet të mendojnë më seriozisht për promovimin e vlerave tona, se jemi një kombë me shumë vlera. Të e them me shumë ndjeshmëri. Në qoftë se ju mendoni që në qoftë se do të kishit patur një suport të karakterit të përgjithshëm dhe do të kishit shkuar atje edhe për ta bërë më të njohur shfaqjen paraprakisht ose për të dhënë informacione në raport me situatën teatrore në Shqipëri e tjera, mendoni që dhe fati i perceptimit qoftë edhe të gazetarit serb i cili shkruajti në Guardian do të mund të kishte qenë ndryshe apo në fakt cilësia e shfaqjes dhe aty qëndron? Një kolegu im, tani unë do të mëlqen do të merresha me fjalë, faktikisht një kolegu im që është gazetar dhe ushtron veprimtarinë e tij në Londër, më tha, Adonis, këtu tha, vinë dhe punojnë muaj më përpara se sa të ndodhi eventi. Investohet jashtë mase për promovimin e vlerave. Pra, tha, ne duhet të mendojmë, tha, kur vim këtu, tha, duhet të vim me një arsenal të plot, tha, për promovimin e këtyre vlerave. Është ngjarje e jashtëzakonshme, tha, njëri ka qenë një koncert i Invamulës dhe heshtera e dytë më tha, profesori, më tha që vjen teatri kombëtar shqiptar, tha, në Londër. Është krenari, tha, për ne, tha. Është krenari, tha, jo vetëm se ju merrni pjesë në këtë event të jashtëzakonshëm, eventi më të madh të kulturës botërore, tha, por mbi të gjitha erdhët në mënyrë kualitative. Ju, thot, na bët krenar. Sa peshoi globusi tek ju dhe këtë trupa? Në kuptimin mos ndoshta ishte më e rëndësishme, më peshuese se sa ne ishim të përgatitur të përballonim? Unë kam mendimin që ne kemi një punë dinjitoze. Kam mendimin që tradita e teatrit kombëtar, vlerat e aktrimit shqiptar dhe të gjithë komponentët së bashku, në atë kërkim estetik që është bërë veprës, unë mendoj që koha do jetë faktori më i mirë që në fund të fundit do të nxjerrë të vërtetën. Unë kam besim në atë çfarë është krijuar, në atë çfarë kemi krijuar dhe mendoj që kemi pas një punë dinjitoze. Nuk ja anashkaloj mendimet e kolegëve të mi, absolutisht, por ju bëj thirrje. Në këtë kontekst, vepra do të ketë një shans, do të vendoset në website. Publiku shqiptar do ta shohin televizionin shqiptar. Ajo do ballafaqohet. Ju do keni një model përpara dhe gjykoni se sa të vërteta ose jo të vërteta ato janë, se sa paragjykim ose sa të vërteta dhe sa realizëm në ato kanë. Por ne duhet të mësojmë edhe me një edukat tjetër, do thosha. Niveli kritikës në Shqipëri ende është në nivele minore, do thosha. Përgjithsisht rreket luhet të përcjellet një kritik, do thosha, letrare dhe jo brenda gjuhës së teatrit. Pra, ne kemi nevojë
për të shëndoshur institucionin e kritikës, sepse duke shëndoshur institucioni kritikës përmes mekanizmave vetë, do të ndihmohet Adonisit, do të ndihmohet teatri në përgjithësi dhe arti do të thoshë në përgjithësi në disiplinat e vet. Si është atmosfera, pyetje e fundit? Si është atmosfera tek trupa, tek individët, mbas, le të themi, kthimit në Shqipëri? Unë mendoj që aktorët ndihen të motivuar në atë që çfarë kanë bërë. Dhe aktorët, domethënë sigurisht tash, për më tepër artistët janë pjesa më e ndjeshme, do të thoshë, shoqërisë, sigurisht nuk ndihen mirë, por dhe ata bashkë me mua mendoj pjesa e përgjithshme bashkohemi në të njëjtin Nuk mund të mendim. ridot pa e cytur këtë edhe një moment të fundit, pastaj ta përfundojmë. Do të thosha vetëm gjë, është një punë një vjeçare. Nuk është një punë që është bërë para 2 muajsh. Është një punë një vjeçare duke eksploruar referencat e Universitetit të Cambridge-it. Prandaj thash, është një punë një vjeçare duke marrë si bashkëpunëtor ekspertët, do të thosha komponent të rëndësishëm dhe vokativ, do të thosha, siç janë skenografi Gjergj Shkodrani, sikurse është do të thosha Anila Zajmi, kostumografia e njohur Anila Zajmi, dhe mbi të gjitha vetëm për koreografin ka ardhur një ndër personalitetet do të thosha të shquara të dansingut botëror, pedagoge e shkollës së Pina Bauç. Ka qenë ka qenë ndër komponentët e rëndësishëm të shfaqjes. Adonis, pse nuk përcaktoni ju një ditë të bukur, tani në Qershor, ose ndoshta, nuk e di, një moment caktuar, të bëni një shfaqje në Teatrin Kombëtar, të bëni këtë shfaqje dhe të ftoni një plate me njerëz të zgjedhur të teatrit, të filmit, kulturës, kritik, njerëz të gazetarisë, për një ballafaqim, për një think tank, për një brainstorming në raport me vendosjen e një fati nga të vetët, se të huajt u mor vesh që nuk mendon të kënaqur e mbyllet historia këtu. Sërb ose jo? Jo, nuk mendoj se kritika ose qëndrimi mbi veprën ngeli aty. Ju thash, para 3 ditësh ka pas një shkrim që ka ardhur pas 10 ditësh që është realizuar shfaqja jo në Glob. Unë mendoj që do ketë shkrime të tjera. Bile këtë ma ka thënë dhe drejtori i festivalit. Për më tepër, përderisa shfaqja futet në insert në website, gjithë komuniteti botëror do të ketë shansin. Kjo vepër vendoset për herë të parë në oborin e teatrit londinez. Asnjëherë Henry VI i dytë nuk është vënë. Pra në këtë kontekst është një vepër inovative, do thosha, dhe një vepër që dashur pa dashur do të provokojë patjetër. Dhe ata që do të vinë më mbrapa, mendoj që është Teatri Kombëtar i ka bërë dhuratë Glob Theater. Do kalojnë vite, mendoj që ata që do ta punojnë përsëri, ata krijuesit do punojnë, do kenë një sistem referimi, do kenë shfaqjen e Teatrit Kombëtar. Falenderoj me gjithë zemër që ishe në A dhe unë jam Falenderoj shumë. Henry VI është një pikë reference, jo vetëm në teatr, por në shkollën e mendimit e të sjelljes. Kështu që them se mbi të gjitha ju keni marrë shumë kënaqësi dhe kjo ka shumë rëndësi. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë që erdhët. Faleminderit gjithë. Ishte kënaqësi për ne. Për hir të vërtetës do të duhet të pohoj që do të duhet të vijej në Shqipëri, pikërisht mbas këtij diskutimi me kritikën e ashpër, problematike, cinike, cingune të Britanisë, e cila është mësuar të jetë drejt për drejt, fitohet kuota simpatie duke vepruar në një formë tjetër në ato brigje ishullore të atij vendi të veçantë, një qendër e perandorisë, natyrisht aty ku eksperimentohet e ku Shakespeare është një fjalë kyçe. Ndoshta në qoftë se do ta shihnim edhe një herë në Shqipëri, mund të kishim kuptuar mirë, natyrisht punën e lodhjen e kolegëve tanë të teatrit. Tani duhet i rikthehem pak pjesës baletit. Almenda ka bashkëpunuar me ne në këtë sezon. Ka qenë, kjo është një skenë teatri në një kuptim e përshtatur në televizion. Nuk ka vend pra shumë për grupimet mëdha ose për baletet karakterit varietes al-italiana. Kështu që kur e bëm shfaqjen e parë premier anteprim në Pallatin e Kongreseve, ne morëm një grupim vajzash dhe u munduam që të bënim një rrugtim në periudat e viteve 20, 30, 40, ku burlesku, kabareja, bluzi, atmosfera e Gatsby i madh sillte disa elemente që gjithmonë çmohen në balet, që janë lëvizja e kursyer femërore, gjithashtu modeli i flokëve, një lloj gëzimi i përgjithshëm, gati i pa motivuar, por që ndahet në grup, dhe veshja me thek shumë karakteristike. Për ta përmbyllur këtë pjesë, këtë sezon televiziv, unë do t'i rikthehem
asaj që vajzat tona, Almenda e koleget e saj, kanë bërë në shfaqjen e madhe të Pallatit të Kongreseve. Një pjesë nga kabareja, ne do ta shijojmë bashkë edhe natyrisht, për të mos u larguar nga thelbi i kërkesës tonë në raport me baletin si atmosferë që i përshtatet konservatorizmit të gjesteve, të sjelljeve, të muzikës e të lëvizjes të hishme. Kështu që e shohim edhe njerë për të kuptuar atë që kemi bërë 6 muaj më përpara. Shohim bashkë. Mira, do të mundohemi, përshëndetje, Almenda, do të mundohemi të shohim një këndvështrim të ri baletin në sezonin e ardhshëm. Për duke ruajtur këtë skenë teatrale dhe gjithashtu këtë mënyrë të komunikuarit. Dhe kur vim tek komunikimi, natyrisht që na ka bërë përshtypje sot mënyra se si jetojmë jetën e zakonshme. Jetën e zakonshme, në jetën e zakonshme fal Facebookut dhe rrjeteve asociale, gjithkush tenton të ndjehet i famshëm dhe ata që për shkak të profesionit të tyre e punës që bëjnë ndihen të famshëm, duan patjetër që famën e tyre ta kenë të aprovuar në publik. Kjo ka bërë që të krijohet një marrëdhënie morboze aktualisht midis një njeriu që punon në media dhe që është figurë publike dhe gazetarëve, sidomos relativisht të rinj, të cilët janë në mënyrë të dëshpëruar në kërkim të lajmit dhe në kërkim të sensacionit. Ajo është ambicioze dhe njëkohësisht ka në dispozicion drejtimin e një gazete të rëndësishme dhe një program në radio që si shpat Demokleu i qëndron zhvillimeve të ditës. Dua të flas tani pikërisht për qëndrimin e medias ndaj fenomeneve, njerëzve apo rrethanave të caktuara të kësaj shoqërie. Për këtë shkak kam ftuar sot një intervistë më shumë, të shpejtë, brenda logjikës së natës së fundit të sezonit, Aulona Mustën. Se bëjnë syzet. Po të bën tek regjizori im një panoramim nga majat poshtë deri në kokën lartë, do të vëre eksaktësisht ngjyra, gëzim, të gjithë spektrin e